plotshije dhe aromë, ja si të përgatisni në shtëpi salcën e ullirit. Ulliri është padyshim një nga dhuratat më të çmuara të natyrës dhe Shqipëria është me fat për cilësinë e ullinjve të saj. Në të gjitha format dhe nën produktet e tij ulliri është pjesë e tryezave tona çdo ditë të vitit. Nëse ju dëshironi një recetë të re që shumë fishon shijen e ullirit, atëherë po ju sugjerojmë salcën unike të ullirit. Përbërësi kryesor i kësaj salce padyshim është ulliri. Ne po ju sjellim recetën e duhur për salcën më të shijshme me bazë ulliri. Ndiqni recetën në përshkrimin e videos. Për të realizuar një pastë të tillë ulliri, mund të klikoni në linkun e videos më poshtë.